nisme socialdemokrate Fatmir Limaj ka vazhduar fushatën parazgjedhore duke takuar të rinjtë kësaj partie. Ai tha se 20 vite më herët ushtarët u bashkuan për ëndrrën e madhe për lirinë e Kosovës e tash të gjithë duhet të ndërtojnë ëndrrën tjetër atë për ndërtimin e forcimin e shtetit. Të dashur shqiptarë, nëse dikujt i shkon këtë slogan me shqiptarët të ju ta kaluar, vajzat e djemtë të rinjtë, ju që në shpirtin e juaj, primojnë dëshira, dëndësmeria, për të bërë jetën juaj më të mirë, familjes suaj, për dhe të vendit. Ju që keni shumë ambra, si të rinë në ndëtimin e një jetë të rejtë, një jetë në një vend lirë të pavarë, si që është atë dhejë. Ato ëndra realizohen gjithmonë në tërsi kur i ri një re, një i ri, ose një re e ka një qëllim, i ka disi objektiva para vetës. A ju ka bërthirje të gjithve që këto dy javë angazhohen fuqishëm që nisma e çlirimtarve të triumfoj më 14 shkurt. Ata presin nga ju e ata që një masjuve këtë vend të lirë, të forcani, të ndërtani, të zhvillani, edhe gjenat për gjenat, të shtoni deri dhe krenaria. Për tani që e tani, për një kosisht deri dhe krenaria dhe respekti për ata që punë dhe mele për këtë shtetit. Në këtë tubim janë shfaqur pamjet e Limajt si komandant Çeliku në të gjitha etapat e deri më sot.